Miq të dashur, gëzuar ditëlindjen gjithë ju që fesoni në këtë 24 prill, gëzuar shumë edhe shumë urime ju vinë nga Wake Up, nga zemra e piramidës, teksa ju themi po nga kjo zemër. Se sot është dita botërore e kafshëve laboratorike, që do të thotë është një ditë e shënuar fillimisht në vitin 1985 edhe vazhdon edhe sot e kësaj dite vit pas viti. Të kujtohet në funksion të mbrojtjes së kafshëve laboratorike. Sipas të dhënave janë 300 milion kafshë të cilat vdesin apo ngordhin në testime laboratorike. Prej më se 150 vitesh çdo ditë ndaj mijëra kafshëve kryen eksperimente për qëllime mjekësore, kozmetike, ushtarake apo edhe industriale. Ndaj dita e sotme është një mundësi shumë e mirë, jo vetëm për animalistët, për gjithë ata që merren me mbrojtjen e drejtave të kafshëve, por për të gjithë ne, për të ngritur zërin në mbrojtje të kafshëve dhe të, le të themi, torturës që shpeshherë pa të drejtë u bëhet këtyre kafshëve të gjora dhe të pambrojtura. Sot gjithashtu është dhe një ditë që festohet në mbar botën, në fakt është dita ku në çdo zyrë ku ka një shef ka festime, në çdo administrat, në çdo institucion, por festa nuk është për shefat. Festa është për ata të cilët punojnë në administrat. Mendoni pak sikur të mos kishte në këtë botë sekretar, për shembull, se çfarë lëmshi i madh do të ishte me të gjitha fotokopjet dhe me të gjitha punët e zyrës të cilat sekretarët i qajnë dhe ja bëjnë jetën më të lehtë dhe punën më produktive absolutisht gjithë shefave tyre. E pra sot është pikërisht dita e profesionistëve të administratës. Fillimisht e shënuar në vitin 1952, kjo ditë tashmë shënohet në shumë vende të botës dhe është një nga ditët që festohet më së shumti në vendin e punës. Nëse jeni shef apo drejtor, bëjuni një tufë lule apo një kuti çokoladash dhurat vartësve tuaj. Nëse jeni vartës, atëherë është koha të kërkoni më shumë të drejtat tuaja, të paktën ato që ju garanton vetë kodi i punës. Gëzuar. Gjithashtu kujtojmë sot 24 prill edhe shkatrimin e Trojës. Bëhet fjalë për vitin 184 para erës son, Akend, siç quheshin grekët, hyn dinakërisht në qytetin e Trojës duke përdorur dhuratën e famshme kalin prej druri dhe duke vrarë banorët që i gjetën në gjumë në momentin që hyn. Masakra vazhdoi gjatë gjithë ditës, trojanët mes dëshpërimit gjithsesi luftuan, pavarësisht se ishin tutuar, të pa organizuar dhe pa udhëheqës. Me luftimet në kulmin e tyre, disa veshun uniformat e akeasëve të vrarë dhe kryen kundërsulme të papritura, në luftime kaotike në rrugët e qytetit. Trojanët të tjerë mbi çati hidhnin tjegulla gure, çdo mjet fort poshtë mbi pushtuesit, por çdo gjë ishte pa shpresë. Përfundimisht mbrojtësit e mbetur gjallë u shkatruan së bashku me qytetin, vetëm pak trojan mundën të iknin për të krijuar qytetrime të tjera dhe të reja, siç në fakt e kishin traditë. Sipas legjendës, një nga këto qytete ngritur nga trojanët ishte edhe Butrinti. Kështu që sot përkujtohet dita kur u shkatrua Troja. Vetëm pas pak ne do t'i dedikojmë pak vëmendje turizmit në vend dhe në fakt një problematikë shumë të rëndësishme që është mungesa e guidave të specializuara. Do ta diskutojmë në Wake Up, tani është momenti për Brutal Hearts nga Bedouin Sound Clash. Kjo është Brutal Hearts edhe vim në studio tani për diskutuar paksa për pjesën e turizmit. Kemi verën përpara, po gjithsesi ju e dini që turizmi nuk kushtëzohet edhe kornizohet vetëm në muajt e verës, sepse gjithnjë e më shumë turist vizitojnë Shqipërinë nga muaj në muaj, ndërsa vetë shqiptarët janë duke njohur po nga muaj në muaj zonat ndryshme të vendit, bukurinë natyrore ndryshme, të cilat ndoshta nuk kanë patur mundësi më parë për t'i vizituar, po qoftë edhe rikthehen ato vende për të parë se si janë transformuar dhe nëse janë të gatshme për të mirëpritur sigurisht turistë që vinë për herë të parë për t'i vizituar. Shpeshherë duke mos njohur terrenin, i cili jo gjithmonë është mikpritës, edhe mund të jetë një terren i vështirë për shkak të rrezikut që natyra dhe relievi ka, ata mund të aksidentohen, mund të humbasin apo edhe në rastet më ekstreme ekziston gjithmonë frika se mos nga mungesa e informacionit mund të humbasin jetën. Para 4 ditëve, nëse keni qenë të vëmendshëm ndaj lajmeve, një grup prej 5 personash kanë mbetur të bllokuar për të paktën 3 orë në shpellën e Plumbasit në kanionet e Erzenit, ndërkohë që e dim që në shpellën e Plumbasit ka vizitorë të shumtë. Edhe mendoni pak se çfarë mund të ndodhë në një ditë të zakonshme kur ti je thjesht duke admiruar bukuritë e një vendi që ke vendosur ta vizitosh edhe papritur ndodh ajo që ti nuk e mendon. Edhe kanë patur një guid me vete këta persona, megjithatë i kanë telefonuar policisë dhe medias për të kërkuar ndihmë pasi njëri nga personat e bllokuar teksa kishin shkuar për ngjitje kishte ndrydhur këmbën. Duket se ndonjëherë si skenar filmi, por ndodh
dhe mund ndodh me të vërtet. Policia, emergjencat civile, zjarrfiksat dhe forcat ajrore të ushtrisë i erdhën ndihmë 42 vjeçarit i cili gjatë eksplorimit kamioneve të rrezenit dëmtoi këmbën dhe kishte pamundur kthimin për shkak të terrenit të vështirë. Për këtë u kërkuan ndihma helikopterëve të forcave të ushtrisë, pas shumë përpjekjesh duke rrezikuar, i dëmtuari u transportua me helikopter për në spital për të marrë ndihmën e shpejtë. Ndërkohë, në një tjetër ngjarje, vetëm pak orë para ngjarjes së rrezenit, një çift turistësh belg kishin humbur kontaktet në zonën e Marës, u gjetën pas kërkimeve të shumta edhe janë 20 orë kërkime në terren. Domethënë një varg i madh përpjekjesh, ndërkohë që presupozohet ishte një ditë e kaluar ndryshe dhe një ditë për të eksploruar dhe për të kënaqur në thelb. Megjithatë, ngrihen disa pyetje. Vazhdojmë ne, kemi probleme nga mungesa e guidave, edhe guidat që duhet të jenë me ty, jo vetëm për të shpjeguar historikun, po edhe për të treguar se si mund t'i kalosh këto zona të rrezikshme. Edhe diskutojmë sot në program pikërisht gjithë këtë problematik me drejtoreshën ekzekutive të shoqatës kombëtare të guidave turistike shqiptare, Ardiola Alikaj. Mirëmëngjes, mirë se vjen në program. Mirëmëngjes Ardiola. Dhe menjëherë pyetja e parë që shpeshherë kemi diskutuar edhe në studion e Wake Up është pikërisht mungesa e udhërrëfyesve profesionistë në objekte të shumta të trashëgimisë kulturore, ku turistët her pas here shkojnë dhe atje nuk ndodhet askush për t'i dhënë atyre informacionet e nevojshme. Si vijon të jetë situata, edhe në informacionin që ti ke edhe përsa e keni vijoni ta preknit le të themi gjithë terrenin. Përshëndetje, mirëmëngjesi, faleminderit për ftesën. Faleminderit që erdhe. Në kuadrin e temës, udhërfysa neve tashmë kemi në treg, kemi të certifikuar, të mbaruar bedgësh që janë në proces certifikimi e të tjerë. Por për sa i përket siteve të trashëgimisë kulturore që ju përmendni, janë shumë specifike, ato kanë një strukturë të tyre, një organik që varet nga Ministria e Turizmit, pra nuk është se është në dorën e udhërfysave kanë dëshirë të jenë prezent apo nuk kanë dëshirë të jenë prezent. Pra në organikat e siteve të trashëgimisë kulturore, udhërfyesi turistik mungon ose dhe nëse është vetëm një person. Përjedhoj, mund të marrim rastin e Butrintit, që nga ndonjëherë nuk është i specializuar. Në pjesën më të madhe të rasteve është mësuar për eksperiencë, si pjesa më e madhe e udhërfysave deri përpara një viti. Dhe ajo që ndodh atyre tani në për këto site është që udhërfyesat freelance që janë pjesa më e madhe. Që janë pjesa më e madhe e udhërfysave në treg, i atashohen këtyre siteve të trashëgimisë dhe punojnë në mënyrë të pavarur. Pra i japin shërbimin në për këto site të arkeologjike apo historike, duke marrë një pagesë në këmbim. Një gjë është të qëndrosh edhe të jesh në këto objektet të trashëgimisë kulturore ku turisti vjen tek ty, dhe një gjë tjetër është të shoqërosh turistët në vende ku natyra është më e ashpër, më e egër, ku rrezikshmëria është më e lartë dhe do duhet një profesionist që garanton pak edhe sigurinë, apo jo? Padyshim. Edhe kjo është një problematik tjetër. Nëse do t'i referohemi ligjit të turizmit për udhërfysat turistik, atëherë udhërfysat ne i ndajmë në 3 kategori, që janë të kategorisë kulturor lokal, kulturor kombëtar dhe interesi veçantë. Interesi veçantë ku futen gjithë to specialitetet, siç janë hiking, trekking, paragliding, edhe të gjitha sportet që kanë dhe rrezikshmëri të përfshirë në përshkrimin e punës së tyre, ato kanë kurrikula të veçanta që përfshin dhe formim fizik, edhe formim praktik në terren. Pra, ky udhërfyes e ka, le të themi, detyrë të detyrueshme ti shkeli të gjitha këto shtigje që ndahen pastaj për këta që merren me turizmin e aventurës. Ka mjaftueshëm udhërfyesa të përgatitur për këto, le të themi, terrene më të ashpra apo guida që kërkojnë një kujdes për sa i takon sigurisë dhe vendit që eksplorohet? Nga certifikimi fundit nga Ministria, i cili ka ndodhur përpara një muaji, në muajin mars, mbaj mend që lista prej 73 udhërfysave të parë të certifikuar tashmë, jo me certifikat provizore, ata janë janë kombëtar kulturor dhe lokal kulturor. Të interesit veçantë, nga sa kam informacion, janë ende në proces. Sepse automatikisht marrë dhe nga termi turizmi i aventurës, atyre duhet një përgatitje shumë e gjerë. Edhe është më e vështirë, le të themi. Në këtë kuadër janë në proces, por jo se janë të pa eksperiencë. Qartë, kanë eksperiencë, por nuk është mbyllur ende procesi i trajnimit. Ju duhet licencimi final
që përpos eksperiencës që ata kanë t'ju përkthehet në të gjitha kreditet e kurikulave që janë miratuar nga ministria. Një gjë nuk kuptojmë ne për ta sqaruar dhe kam përshtypjen nëse kemi ne paqërtësira dhe ata që na ndjekin ndoshta janë me ne, që një guid turistike të marrë licencën dhe të quhet një guide specializuar për të shpjeguar dhe për të bërë komplet këtë për të dhënë detajet historike të trashëgimisë apo të një institucioni, monumenti apo çfarë lloj gjëje, është i detyruar që të ketë këtë trajnimin i cili i vjen në ndihmë turistëve në raste rrezikësh, se për këtë po flasim sot. Me thënë apo zgjedh që unë do jem vetëm një, le të them, një ciceron, një person i cili ka informacionin e nevojshëm dhe është profesionist në dhënien e informacionit, apo duhet ta ketë të gjithën si paketë plot? Si funksionon me marrjen e licencimit? Tani licencimi përkufizohet sipas kategorisë të udhëfysit që ti do të marrësh beqin. Pra, sipas formimit. E ke ti në dëshirë dhe në dorë. Unë nëse jam prej kaq vitesh udhëfyese turistike kombëtare, kulturore, në paketën time të licencimit përfshihet dhe dhënia e ndihmës së parë. Jo ndihmës së shpejtë, ndihmës së parë. Në këtë kuadër unë kam mundësi nëpërmjet trajnimit që kam të jap vetëm, le të themi, neutralizimin e personit që është dëmtuar në vendin ku ndodhet, por nuk mund të bëj asnjë gjë më tepër se kaq. Përveç asaj paketës së ndihmës së parë që duhet kesh me vete për ndonjë për ujë, për diçka freskuese, për vendosjen në një fashe. Mor pak alkool fundja. Për ta përmendur, përveç kësaj nuk i lejohet udhëfysit të kulturës. Udhëfysi aventurës përpos këtij formimi, që i duhet ndihma e parë, plus i duhet edhe një dy teknika më të avancuara për sa i përket dhënies së ndihmës, pasi marrim parasysh që janë zona remote, janë zona ku nuk shkon kollaja, as ambulanca, as policia. Ambulanca ndonjëherë mezi vjen mes qytetit, imagjinoj për zona të tilla. Ideja është pësash raporti në numër i atyre guidave të cilat preferojnë të qëndrojnë në këtë zonën më safe, le të themi më të duhet një diferencë këtu. Sepse kam përshtypjen përveç atyre që e duan aventurën, për disa sidomos kur janë familjar, nuk duan të ngatrojnë shumë me këtë pjesën, edhe është më komode, le të themi. Më thënë, na trego pak si funksionon raporti. Guidat e lehta dhe guidat e vështira. Po guidat e lehta mund të quhen edhe këto që janë në qytet, po kur ndodh mund të rrezohet dikush në një pjesë që bën ndërtime siç kanë që afër sheshit e tjerë. Kështu që edhe aty mund të ndodhi një aksidenti. Por të paktën vjen ndihma shpejt, më shumë më shpejt. Nëse do konsideronim sa përzgjedhje nuk është shumë në dorë të udhëfysit se sa është në dorë të operatorëve. Sa më shumë rritet kërkesa, shumë udhëfyes janë të kulturës, kanë bërë ekstension, kanë bërë zgjatje të ekspertizës së tyre në për zonat malore. Pra pavarësisht që kanë nisur si udhëfysat kulturor, qoftë edhe lokale, themi guidat e Shkodrës, kanë kaluar nga pjesa e mbulimit të qytetit, kanë filluar të bëjnë turet e Thethit dhe Valbonës. Pra, kjo është në bazë të kërkesës së numrit të turistëve që vjen në rritje për turizmin aventurës. Bëhet një lloj studimi. Tani, trajnimin fizik për terrenet vështira. Këta guida e bëjnë vet apo ka një person i cili është trajnues i specializuar nga institucionet që e kanë në varësi gjithë këtë problematik? Do thënë janë autodidakt apo jo? Atëherë në kurrikula trajnimi përbën atë pjesë që do të thotë ose përkthehet ndryshe, ku trajneri qëndron për krah studentit. Pra në autodidakt ata kanë disa orë që i bëjnë praktik për të pasuruar njohuritë e tyre apo për të lexuar apo për të eksploruar më thellë informacionin, por trajneri duhet jetë me ta, pra është e detyrueshme dhe trajneri për këto hiking apo trekking apo gjitha këto rock climbing, supozohet që është një person që është i trajnuar për të qenë trajner për këto terrene. Pra që i njeh dhe edhe që duhet i shkelti njëri. Padyshim që ai i njeh sepse ai me pas certifikatën si trajner supozohet që e ke superuar pjesën e të qenit guid apo të qenit me ekspertizë vetëm në rajon të vetëm. Të marrësh një guid profesioniste shkon deri 100 euro dita, edhe nuk e di sa të interesuar janë operatorët turistik pikërisht për të punësuar guida profesioniste duke patur këto kosto, i konsiderojnë të larta apo jo? Në fakt vlerën që ju keni marrë për shembull është një vlerë mesatare. Ke dhe kursin e këmbimit valutor këtu dhe bëj llogarin vetë sa. Do të thënë, jo, pas kemi marrë ulur në vlerën, siç jam më lart. Kemi marrë me çmim preferencial. Mesatare. Do të thënë ekskluzivja sa shkon suprem. Kjo është për VIP-a. Përveç VIP-ave, ka disa udhëfyes të cilët shpjegojnë në gjuhë të rralla. Që do të thotë? Paguhet sa të ketë mundësi operatori turistik. Mund të flas për sa paguhet gjuha kineze, që fillon nga 150 deri në 250 euro në ditë. Shohim njerëz nga komsi ndryshme, nga Kina ndoshta azjatik përgjithsisht që kanë një lloj interesi të madh për të vizituar vendin tonë. Ata kanë interes të jashtëzakonshëm përveç politikave që po bëhen
të ndërsjellta për bashkëpunim. Turizmi është një ndër pikat kryesore, por vizitorët aziatik që po vinë në rritje, shohim një nivel rritës dhe ata kanë një kërkesë specifike të cilët e duan gjuhën, tjetë ose gjuha mandarine në rastin e kinezëve apo japonisht apo. Se përgjithsisht ata nuk dinë gjuhë tjetër. Më thënë nuk para preferojnë të flasin gjuhë tjetër. Ata flasin, nëse nisem referojmë eksperiencës time të shumë viteve shkuar. E mban mend? Ku shoqëroja grupe japoneze, udhërfyesi ose tur lideri tyre fliste anglisht, por anglishtja atyre është shumë e varfër dhe për ndonjëherë pa kuptueshme. Mendo dy persona që të dy nuk e kanë gjuhën e nënës anglishtën dhe janë nga dy cepa të copa të dy. Tani po ta mendosh, ish kryetari i PD-s Berisha na lemëroi atëre që duhet me t'i futemi kinezërishtes. Por nuk nëse citova unë për ty. Gjithsesi, në momentin që çan ndodh me atmosferën në përgjithësi kur në media dëgjojmë që turistët që kanë dalë për të kaluar një ditë bukur ngelen të bllokuar nëpër shpella, dikush ndryth këmbën rasti më të keq, dikush thyen ndonjë gjymtyr edhe nga një ditë për qef shndrohet në një ditë, le të themi, për tu harruar. Atëherë në rastin konkret, siç e përmendët ju, këta kanë pasur një udhërfys me vete, unë nuk kam qenë e vëmendshme të ta lexoja deri në detaj, dëgjova për rastin, por nuk e dija që ishin të shoqëruar. Në aksidente ndodhin, sepse aksidente ndodhin edhe në brenda në qytet, nëse do të jemi. Edhe në dhomën e gjumit ndodhin. Ndërsa nëse i referohemi faktit që sa është i afta udhërfyesi për t'i dhënë ndihmën e parë dhe për ta minimizuar riskun edhe pasjes një katastrofë për gjatë një turi, është në aftësitë e udhërfysit dhe në ekspertizën që ai ka për zonën. Siç ju thash, të gjithë udhërfysit e aventurës tashmë, ku përfshin dhe ata hiking, trekking dhe gjithë këto rock climbing, janë në proces, ndoshta zotria që i ka qenë në shoqërim të grupit është ende duke u trajnuar, unë nuk kam informacion për këtë dhe nuk mund të shpreh. Ndërkohë ke një informacion, meqense jemi në përfundim, për zonat më problematike edhe më të rrezikshme, le të themi, në Shqipëri për të shkuar dhe për të bërë këtë guidën, ku duhet një vëmendje e mirë dhe një guidë e mirë për të anashkaluar dhe për të evituar gjithë problematikën që po diskutojmë sot. Cilat mund të jenë zonat më problematike? Atëherë, zonat problematike mund të përmendim të gjitha zonat malore ku bëhet ngjitje në për zona të rrezikshme, që janë të rrezikshme vetë si reliefe. Dhe përjedhoj unë di pjesa e Karaburunit, ku bëhen disa ture. Një shteg i Llogaras. Zona është një pjesë në Theth që është një rrugit, është një ai pethi ose shtegu i kalimit është jashtëzakonisht i ngushtë dhe pa mbrojtje, ku ka ndodhur shpesh që janë rrëzuar fatmirësisht pa pasoja humbje jetësh personash, por Mungesa është në zonat, le të themi, Shqipëria juglindore është komplet e pambuluar. Nuk mund të fusim vetëm ata që bëjnë ecje në natyrë, por edhe cycling apo mountain biking që janë dy futen dhe pak më ekstreme, se përveç ecjes kanë edhe pajisje me vete. Po kanë edhe shpejtësi, po rrezikshmëri me lartë. Rrezikshmëria shumë e lartë, udhërfysat mungojnë, sidomos kjo zona me shku nga Tirana, zonën e Klosit Bulqizës që rrifet shumë nga ka miq të mi që kanë kompani mountain biking dhe vinë të huaj, sidomos të zvicerian. Ata vuajnë. Pra mirë është teksa bëjmë përpiqemi të bëjmë turizëm dhe të eksplorojmë vende të dim këtë hartën, prandaj është me interes për ta sjellë në program. Le të shpresojmë që do përmirësohet gjendja dhe këta udhërfyes do trajnohen nga institucionet përkatëse, do shtohen dhe do të jenë edhe të kualifikuar për të gjitha rastet. Ardiola, ne e mbyllim këtu se s'kemi kohë. Diçka të fundit, një fjalë të fundit për të thënë? Jo, atë që doja të thoja unë është turizmi zhvillohet në mënyrë të përgjegjshme dhe të qëndrueshme, kur janë të përgjegjshëm, vetë udhërfyesa do të ofrojnë të shërbim. Ardiola Alikaj, drejtoresha ekzekutive e shoqatës kombëtare të guidave turistike shqiptare, sa gjatë ke këtë gradën, ule pak, ulu një tull, Ardiola. Emrin ka gjatë. Faleminderit shumë. Ditë mbar, ne miq kthehemi në pjesën e dytë të programit vetëm pas pak, qëndroni me ne. Unë jam Anibam me këto janë lajmet e orës 8. Sot pritet të dalin para gjykatës të arrestuarit si bashkëpunëtor të grupit që grabiti me armë në aeroportin e Rinasit 3 të rinj nga Elbasani, Renaldo Sula, Sajmir Çela dhe Ultian Veseli, që të gjithë me lidhje të forta me të arrestuar të mëparshëm të grupit Morate dhe Kupa, si edhe grupin e Klement Çalës, janë të dyshuarit kryesor, si bashkëpunëtor të grabitësve të mbi 5 milionë eurove. Ndërka gjykata për krimet e rënda vendosi dje masën e sigurisë arrest me burg për Alkond Bengasin, njërin nga 5 të ndaluarit. Mësohet se Bengasi shprehu qendrim mohues para trupit gjykues, ndërsa nga përgjimet dhe provat aktuale dyshohet se ai është bashkëpunëtor i grupit të grabitësve. Po dje u arrestua personi i 5 i dyshuar për përfshirje në grabitje, Elton Pikli. Ai u ndalua në aeroportin e Rinasit në tentativë për t'u larguar drejt Bullgarisë.
Maturantët që nuk kanë aplikuar në formularin A1 A1Z do të kenë mundësinë të plotësojnë formularin në datat 27 deri në 31 maj të këtij viti. Qendra e shërbimeve arsimore njoftoi kushturi hapjen e portalit të maturës shtetërore online. Ndërkohë nga data 7 deri në 24 qershor do të zhvillohen provimet e maturës shtetërore 2019. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi pritet të dëshmojë të premten para një komisioni parlamentar që po heton operacionin e dëbimit të 6 shtetasve turq më shumë se një vit më parë. Partitë opozitare në Prishtinë kanë kritikuar vazhdimisht Thaçin për arrestimin dhe dëbimin e shtetasve turq, punonjës të institucioneve në pronësi të klerikut turk Fethullah Gülen, të cilin presidenti turk Recep Tayyip Erdogan e fajson për grushtin e dështuar në vitin 2016. Udhëheqësi i Koreas së Veriut Kim Jong-un do të udhtojë nesër drejt qytetit rus të Vladivostokut për një takim me presidentin Vladimir Putin. Kim Jong-un pritet të kërkojë nga presidenti rus lehtësimin e sanksioneve të ashpra të Kombeve të Bashkuara. Masat vazhdojnë të jenë në fuqi pas dështimit të bisedimeve bërthamore me Shtetet e Bashkuara. Kjo është Top Albania Radio. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com.